Përshëndetje, mirëmbrëma, mirë se takohemi me sezonin e ri të debateve politike të cilat deri në përfundim të procesit të referendumit do t'i akushtojmë pikërisht mbarvajtjes së këtij procesi. Do të flasim, siç thash, për mbarvajtjen e fushatës, ku si bartës kryesor i autorizuar për gjithë fushatën është Kuvendi Republikan, në krye me trupin koordinativ i kryesuar nga vetë kreu i parlamentit, zoti Talat Xhaferi. Prej dje, fushata ka filluar edhe zyrtarisht dhe do të zgjas deri më datë 30 shtator, kur qytetarët të cilët kanë të drejt vote do të dalin për tu deklaruar nëse janë për antarësim në NATO dhe në Bashkimin Evropian, duke e pranuar marrëveshjen mes Maqedonisë dhe Greqisë. Hapat të cilët po i bën vendi vlerësohen si teje të rëndësishme në këto momente, madje edhe si një kthesë historike për ardhmërinë e vendit. Këtë debat sonte do t'ja kushtojmë bashkëbisedimit me kreun e kuvendit, me zotin Talat Xhaferi, pikrisht për referendumin, për fushatën e cila do të zgjas deri më datë 30 shtator dhe për mbarvajtjen e gjatë gjithë kësaj kohe deri në përfundim të këtij procesi. Mirëmbrëma zoti Xhaferi. Mirë se erdhët në TVM2. Kam nderin që këtë sezon të debateve që ja kushtojmë pikrisht referendumit e fillojmë me ju. Fillimisht po uroj një fillim të mbarë për ne, por dhe për ju si parlament, si bartës kryesor i të gjithë këtij procesi, padyshim duke mos janë anashkaluar edhe përkundër angazhimeve që keni pranim tuaj në servisin publik, sepse të gjithë ne bashkë kemi një mision, informim të drejtë të balancuar ndaj qytetarit të këtij vendi. Faleminderit për mundësinë që sonë jemi bashkë, që të mund të sqarojmë me publikun për atë çka është zanafila dhe nevoja për sqarimin dhe deklarimin dhe përcaktimin e qytetarëve. Në fakt, gjitha subjektet politike në gjithë procesin për gjetjet të zgjidhjes për te kalim të problemit me dallimet për emrin e shtetit, si para kusht për integrimit euroatlantike, ka qenë që subjektet politike dhe barcit e suverenitetit politik në zgjedhjet e fundit parlamentare të jenë ata që do të ofrojnë para qytetarëve dhe të dalin me ofertë konkrete për atë çka është zgjidhja e mundshme për te kalimin e problemit të dallimeve rreth emrit, që të mundet vendi të pretendon dhe të siguron mundësin që tjetë antare plëtfyqishme e NATO-s dhe që të mundet konform konkluzave të fundit nga samiti i fundit i Unionit Evropian, që kanë përcaktu që shorin e vitit kalu të arshëm për datë të mundshme dhe kohë të mundshme për fillim të procesit të aderimit paraqasës dhe para antarësues për dialog paraqasës me Unionin Evropian, që të mundet të përmbush Republika Maqedonisë gjitha ato përcaktime dhe të themi kushtimisht kërkesa për të mund të jetë antare përfuqishme e NATO-s dhe Unionit Evropian. Qartë, kur jemi këtu tani si subjekte, jemi në fushat. Dhe gjithsesi, konform atyre përcaktimeve të subjekteve ndërkombëtare NATO dhe Unioni Evropian, dhe konform vendimeve dhe marrëveshjeve që Republika e Maqedonisë ka bë me fqinjë, paraprakisht me Bullgarinë, pasuese me Republikën e Greqisë, marrëveshje të cilat janë ratifikuar në parlament në procedurat e duhura paraprake të paraparme me ligj dhe me kushtetutë, dhe çdo moment që proceset duhet të vazhdojnë konform përcaktimeve politike, subjekteve politike që kanë bërë jetën politike në Republikën e Maqedonisë. Siç dihet, subjektet e shumta këtu kanë qenë të parapërcaktuar që çdo qoftë marrëveshje që të ketë me fqinjë, fjalën e fundit do ta kenë qytetarët në referendum, dhe konform atij përcaktimi, parlamenti
përfaqësues të qytetarëve, pra deputetët, me propozimin e tyre për të miratuar vendim për shpallit referendumit, kanë zbatuar për caktimin politik të subjekteve politike që e drejta e mundshme për fundimtare të mundësohet qytetarëve që përmes shprejes së lirë të tyre, në referendumin e para pa me 37-or, qytetarët munden të shprejnë vullnetin e tyre kundrejt për caktimeve strategjike politike të vendit, dhe nevojave dhe kërkesave individuale të qytetarëve që e kanë shprehur me mbështetjen e subjekteve politike që i kanë mbështetur në proceset zgjedhore ose parazgjedhore në zgjedhjet, qofshin ato lokale 2017, qofshin ato në zgjedhjet parlamentare të vitit 2016. Dhe për këtë arsye mendoj që është momenti i fundit ku qytetarët e Republikës së Maqedonisë në mënyrë dinjitoze do të duhet të shfrytëzojnë të drejtën e tyre të garantuar me kushtetu, që të përcaktohen për armërin parimisht, armërin individualit të çdo njëri qytetar që del në proces të votimit për referendumin, dhe indirekt në atë kontekst me vullnetin e tyre të përcaktohen dhe armërin e proceseve të arshme të lëvizjes dhe veprimeve institucionale të institucioneve zgjedhura nga vetë qytetarët. Dhe kjo është piknisja për cilën ne kemi pas dhe kemi mbajt përgjegjësin dhe obligimin që të mundësojmë mbas marrëveshjeve të arritura me fqi, konkretisht mbas marrëveshjes me e arritur me Republikën e Greqisë, qytetarët e Republikës Maqedonisë të jenë ata që në fund të fundit me vullnetin e tyre mund, duke shfrytëzuar të drejtën e tyre kushtetuese, të vendosin për armërinë, pikërisht edhe paraprakisht, për armërinë e tyre personale, për armërinë e tyre familjare dhe indirekt për armërinë e shtetit si subjekt ndërkombëtar në relacionet ndërkombëtare ku bën pjesë Republika e Maqedonisë. Do më lejoni tani të ndërmjet pak në vetëm ta përmbylli. Dhe unë jam i bindur si kryetar parlamenti, si deputet përfaqësues i qytetarëve të Republikës Maqedonisë, se qytetarët tanë kanë dinjitetin, kanë sovranitetin dhe kanë nivelin intelektual, njerëzor dhe politik që të kuptojnë rëndësinë e këtij procesi për të marrë pjesë në procesin e votimit për referendumin. Dhe tani kur jemi tek fushata. Fushata zyrtarisht filloi prej dje. E dim se ka filluar pak më herët, por zyrtarisht prej dje. Dhe në fjalimin tuaj të fundit që e patët të premten, fjalin e parë të cilën e thaq ju dhe më la një përshtypje ishte që paralajmëruat një fushat transparente, dinjitoze, në që kuptim e patët ato që e thaq. Transparente në kuptimin e të bërit fushat deputet qytetar, transparente në kuptimin e punës së kuvendit vizavi trupit koordinues me llogaridhënien e deputetëve ndaj këtij trupi koordinativ, në që kuptim ishte kjo transparencë? Po shifni tash, konform ligjit për referendum, bartësi gjithë procesi duhet jetë propozuesi i aktit të vendimmarrjes në parlament për shpalljen të referendumit në nivel shtetëror. Në këtë rast, kundrejt organeve tjera të mundshme, të autorizuare për të mund të paraqiten para institucioneve shtetërore si propozues të aktit të vendimmarrjes për shpallje të referendumit në nivel shtetëror, për skaj qeverisë që ka mund të jetë, për skaj 150.000 qytetarëve që kanë mund të kenë nismën apo iniciativën për thirrje apo shpallje të referendumit, kompetent, si mas kompetencave ligjore, kanë qenë edhe deputetet në konsiderat në numrin që parashife, dhe deputetet, si të zgjedhur të poplit, që kanë qenë në zgjedhjet e fundit parlamentare, kanë vlerësuar që ata duhet jenë bartës të këtij procesi, për faktin si mas sistemit të politik, që është i përcaktuar dhe i para përcaktuar me kushtetutë të Republikës Maqedonisë, që shteti këtu të ne është i organizum si demokraci parlamentare, ku
suvereniteti i qytetarëve, bartë tek të zgjedhurit e tyre drejtpërdrejt e deputetët, u është dhënë mundësi që deputetët përmes vendimmarrjes në parlament me procedurat e përcaktuara me ligj, me kushtetutë dhe me rregullore të punës së parlamentit, të jenë propozues të një propozim vendimi për të shpallur referendum në nivel të shtetit, me të cilën kërkohet verifikim i vendimit paraprak të deputetëve, gjithsesi të zgjedhurve të popullit. Aktualisht, deputetët e Parlamentit të Republikës Maqedonisë, si të zgjedhur të popullit, mbi të cilët është bartë suvereniteti i qytetarëve, për të vendosur në emër të qytetarëve, përmes qeverisë, kanë nënshkruar dhe kanë miratuar marrëveshjen bilaterale mes dy vendeve, domethënë të Republikës Maqedonisë dhe Republikës Greqisë, marrëveshje e cila në procedurat e caktuara me kushtetut, ligj dhe rregullore, ka marrë verdiktin e të përfaqësuarve të qytetarëve, gjithsesi të deputetëve, me shumicën e duhur parlamentare, dhe është ratifikuar ajo marrëveshje në parlament, mirë po me përcaktimet politike të subjekteve politike paraprakisht, është përcaktuar që për skaj vullnetit të deputetëve si përfaqësues të qytetarëve, për ta vërtetuar atë përcaktim të deputetëve dhe të shumicës parlamentare, janë përcaktuar që do të kërkojnë verdiktin drejt për drejt të qytetarëve për ta verifikuar vendimin që e ka miratuar në parlament. Po kemi edhe një subjekt politik, siç është VMRO, DPMNE-ja, e cila subjektet politike apo grupi parlamentar në parlament, po, në demokracinë parlamentare nuk kupton. Sipas jush, kundër edhe pse akoma nuk kanë ndonjë qendrim zyrtar. Gjithsesi, pa marr parasysh, në demokracinë parlamentare gjithçka varet nga shumica. Shumica parlamentare ka vendosë që të ratifikoj marveshjen dhe në emër të shumicës e qytetarve që e kanë mbështetat shumicë parlamentare ka vendosë. Mirë po, duke i pas parasysh edhe dilemat se ka një grup i deputetit të parlamentar ose të përfaqësuesve parlamentar që kanë mendim ndryshe dhe duke i pas parasysh aspektet deklarative, paraprake të subjekteve politike në fushatat partijake që i kanë bërë për zgjedhje, qofshin ato parlamentare apo lokale, janë gati se shumica për tyre subjekteve politike janë deklaru që në fund të fundit, fjallën e fundit për këtë qështje dhe të thonë vetë qytetarët. Me gjitha të apristin në fushatë dhe nësi shumic parlamentare, për skaja saj që si shumic kemi ratifiku marveshjet, kemi pranu që të jemi inicues, me thësi bartës të sovranitetit të qytetarëve, i bartën të ne, kemi vlerësu dhe kemi kërku që të ketë vendim që atë vendim tonë, si përfaqësues qytetarëve, të verifikojmë me vetë ne qytetarët tonë. Dhe për atë arsye kemi pru vendim që në referendumin e radhës me 37-or, vetë qytetarët të munden të mendojnë që kemi vepru drejt apo jo. Si përfaqësues të tyre, çfarë kanë të drejtë dhe çfarë s'kanë të drejtë deputetët? Deputetët kanë të drejtë të jenë në fushatë gjithkundi për çështjen e përcaktimit të vendimit që ka marrë parlamenti në fushatën për ose kundër. Më thanë, ne kemi a prisni fair play në këtë, në këtë drejtim, në këtë proces? Si, se nuk ka qasje tjetër përposa se fair play, sepse vetë vendimi që ka miratuar parlamenti në emër të qytetarëve është në dy opcione. Të ketë deputet për opcionin për ta mbështetë referendumin dhe vendimin për referendum, dhe të ketë deputet të cilët nuk e kanë mbështetë paraprakisht në zanafillën e paraqitjes së iniciativës për miratim të vendimit dhe për procesin e votimit, përderisa ka pas deputet që nuk kanë marrë pjesë në procesin e votimit, nuk kuptohet indirekt se ajo pjesë që nuk ka marrë pjesë për miratimin e vendimit jetë kundër. Dhe ne kështu i trajtojmë si parlament çështjet, dhe për atë arsye mendojmë që ajo pjesë e deputetëve që me verdiktin e qytetarëve ka marrë legitimitetin dhe legalitetin për të vendosur për ratifikim të një marrëveshje ndërkombëtare me votat që i ka dhënë në parlament, dhe pjesa tjetër e deputetëve që po ashtu ka verdikt të pjesës tjetër të qytetarëve për t'i përfaqësuar në parlament dhe ka menduar ndryshe, që mendojnë se nuk duhet mbështetet, më thënë janë dy pozicione pro et kontra, për cilët do të duhet në fund të fundit më 37-or të përcaktohen vetë qytetarët. Dhe
Ne, si shumit parlamentare dhe unë sekretar parlament, mendoj që qytetarët janë ata që në fund të fundit duhet të vendosin përfundimisht për fatin e një dokumenti ndërkombëtar të cilin në emër të tyre e kanë miratu deputetët të cilët ato i kanë zgjedh në fushatën parazgjedhore në 2016. Dhe për atë arsye ne duam të verifikojmë qëndrimin e qytetarëve. Kjo nuk kupton që ne japim mundësi qytetarëve për skaj të drejtës që të deklarohen, të marrin dhe përgjegjësi për vendimarrje individuale të çdo njerit. Në kuptimin përgjegjësi nga ana e qytetarit? Po, përgjegjësi vetanake në kuptimin e asaj se si e akceptojnë dhe si e perceptojnë vendimin e shumicës parlamentare. Në kontekst të asaj çka është ardhmëria e interesit kolektiv të qytetarëve kundrejt institucioneve ndërkombëtare dhe në aspekt të asaj çka është interes i shtetit si subjekt në institucionet ndërkombëtare, domethënë në kontekst ndërkombëtar të vetë vendit, që qytetarët të vërtetojnë apo të mos vërtetojnë vendimin e shumicës parlamentare. Unë jam i bindur se qytetarët e Republikës së Maqedonisë në shumicë ndërmuese janë konform përcaktimeve të shumicës parlamentare, për shkak se rezulton qëndrimi, themi, politik i shumicës parlamentare me qëndrimit individualit të çdo një qytetari që e shef vetën kundrejt lëvizjeve, përcaktimeve dhe të arritura dhe nevojave për integrim euroatlantik, për faktin që tre dekada gjatë gati se vendi nga pavarësimi i ish federatës në kontinuitet deklaron qoftë në aspekt politik, qoftë në aspekt të vlerësimit apo të hulumtimit të mendimit publik të qytetarëve me hulumtimet apo me deklarata që bëhen, dhe përcaktimi i qytetarëve gjithnjë në kontinuitet, dhe me thëmë gati për tre dekada, është pro integrimeve evropiane dhe NATO-s, në shkallën mbi 70% të mbështetjes. Asnjëherë mbështetja do të thonë nuk ka mbështetje. Pro integrimeve në BE dhe në NATO, por me mbështetjen e marrëveshjes mes Maqedonisë dhe Greqisë. Gjithsesi, kemi një grup parlamentar i cili është VMRO DPMNE dhe është goxha numër i madh i qytetarëve të vendit të cilët e kanë votuar dhe i besojnë. Nëse i shëndrojmë në numra dhe në përqindje, konform kompetencave që ka mund sekretar parlamenti dhe konform kompetencave që ka parlamenti si institucion kundrejt procesit për organizim të referendumit si propozues i vendimit dhe si bartës i autorizum i gjithë procesit, unë jam drejtu grupeve parlamentare të deklarohen që nga momenti i miratimit të vendimit për shpallit referendumit e tutje, deri në momentin e votimit, në cilën kahje dhe të lëvizin deputetet. A i deklarim, zoti Gjaferi, ishte vetëm për ndarjen e mjetëve? Jo. Apo ishte edhe qëndrimi i grupit parlamentar? Jo qëndrimi. Sepse afatet kaluan, dërsa VMRO-ja akoma nuk ka qëndrim të prerë. Nevoja për deklarim, parimisht, nuk ka të bën me nevojën për përcaktim të mjetëve të ndara për referendum. Ajo ka të bën me verifikimin e përcaktimit të grupeve parlamentare, gjithësisht të përfaqësuesve të qytetarëve, në cilin blok do të jenë deputetët si përfaqësues të qytetarëve, për mbështetje të referendumit ose të vendimit ose propozimit në vendimin për referendum, ose për kundërshtim të propozim vendimit ose të vendimit për referendum. Dhe grupet parlamentare dhe deputetët që nuk janë të organizuar në grupet parlamentare janë deklaruar me letër, me shkresë, deri te ku, ashtu si janë deklaruar. Dhe deklarimi i tyre rezulton që 71 deputet në parlamentin e Maqedonisë nga 120 të jenë të deklaruar për mbështetje të referendumit ose për deklarim dhe për thirrje të
përfaqësuesve të vet, të votuesve të vet, që ta mbështesin vendimin që kanë miratuar deputetët si të autorizuar të qytetarëve që në emër të qytetarëve të vendosin parlament. 71 prej tyre. 49 prej tyre deputet që korespondon me koalicionin VMRO-DPMNE në opozit, nuk janë deklaru kundër, për janë deklaru që ato nuk duan të bëjnë fushat, për mjetët që me kërkes parlamentit i ka dediku qeveria, të shfrytëzohen për çështje infrastrukturore, për shkolla. Gjë që parlamentin nuk guxon të shfrytëzon për çështje tjera, për faktin që mbi bazë të vendimit, nëse ato mjete janë parapame për fushat, propagandistike, për referendumit, nuk mund të ridedikohen për pozicionet tjera sociale e si do qofshin që pretendon opozita, dhe ne kemi miratu vendim që ato mjete, nëse nuk hargjohen për fushatën kundër, për cilën ka të drejtë opozita të bartë fushat dhe të bën fushat kundër, ato mjetë e mbetë mjetë të pahargjume në pozicionin e parlamentit për dedikimin specifik referendum, se si të pahargjume ato me vendim të trupit koordinuzet i rikthehen bugjeti si mjetë të pahargjume dhe nuk mund të ridedikohen për funksione dhe qëllimet tjera. Dhe këto janë çështje për cilat ne i kemi sqaru edhe në komunikim me grupet parlamentare, edhe me vetë deputetet e VMRO-DPMNE-s, që besoj e kanë të qartë se nuk mundet bëhet rialokimi mjeteve të dedikume për funksione specifike të veçanta, si që është vendimi për zbatim të referendumit, dhe ato e kanë qartë këtë punë, por ndoshta për qëllime politike, kanë mendu se të kënë poena politike të kohës të momentit, në aspekt pozitiv për mbështetje të tyre, por afatgjat dhe dalë në pah se ato mjete nuk mund të hargjohen për sende tjera dhe dhe të sqarohet se opozita ka pas mundësi ato mjete të shfrytëzon për fushatën kundër referendumit, si që është të parapame me listë dhe me vendimi që ka miratu vetë parlamenti, dhe për asë gjë tjetër nuk dhëtë mund të shfrytëzon. Kur jemi tek fushata, kam dhe një dilemë këto. Është e vërtet, jemi dakord që deputetët janë të zgjedhurit të votuar nga vetë populli. Me gjitha to, në fushat, ato si do të bëhet ndarja ndërmjet partis dhe deputetit. Dhe me thonë, fushata po ndodhë si subjekte politike ku marrin pjesë dhe përfaqësues të tjerë, në ndërkohë dhe deputetet janë vetë përfaqësues në kryesi ndoshta të një partije politike e tjere tjerë, ka dhe ministra përfaqësues të tjerë të qeverisë. Si do bëjmë ndarjen përfundimisht mes partisë dhe shtetit? Dojmë pas qartë që sistemi politik i INI konziston me aspektin e sistemi zgjedhor të listave zgjedhore partijake, që si mas regullave të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, përcaktojnë autorsin e së drejtës së kyqës në sistemin zgjedhor partijak, dhe për ata arsye, sistemi politik të ne njef, parti politike parlamentare dhe parti politike jo parlamentare, që nuk kuptat. Në sistemin e zgjedhjeve, partit politike që kanë ngarru për zgjedhje, me gjithë autorësin që kanë pas me të drejt të dalin para Komisionin Shtetëror Zgjedhor me listat zgjedhore për dalë para qytetarëve dhe kanë dalë para qytetarëve. Qytetarët e Republikës së Maqedonisë kanë vendosë me votën e tyre cilët subjekte politike dhe tjenë të përzgjedhurit e tyre në kuptimin e zgjedhjes që ti përfaqësojnë në institucionin shtetërore. Dhe si mas rezultateve të fundit të zgjedhjeve 2016, qytetarët e Republikës së Maqedonisë kanë vendosë që parlamenti dhe përfaqësimi qytetarëve në parlament, në institucion që është përfaqësim parlamentar, të jenë partitë politike si vijon. Bloku politik koalicion i udhëhequr nga VMRO-DPMNE, atë kohë në fillim me 51 deputet, bloku i koalicionit LSDM-s me 29 deputet,
BDI me 10 deputet, BESA e atëhershme pa fraksionet me 5 deputet, Alianca për Shqiptarët e atëhershme si aliancë me 3 deputet përfshi RDK-n, Unitetin dhe Aliancën ose Lëvizje për Reformat PDSH-s, dhe vetë PDSH-ja me 2 deputet, dhe ajo e bën konstruktin e 120 deputetve parlamentar ose të subjekteve politike parlamentare. Në ndërko, me lëvizje që ka ndodhë, është bë bloku mbështetës për referendumin me 71 deputet, ku bëjmë pjesë, përfshi edhe 2 besat si fraksione, PDSH-n dhe Aliancën, pa marrë parasysh që Alianca është si opozitë, por është në mbështetje të marrëveshjes, dhe ajo bën blokun e 71 deputetve që mbështesin procesin e referendumit dhe janë për t'i ftu qytetarët të jenë mbështetës të ftesës dhe asaj pyetjes të cilën e parashtron parlamenti sa a jeni për Maqedoninë anëtare e NATO-s duke mbështet marrëveshjen me Greqinë. Dhe ka një blok që udhëheqet nga koalicioni VMRO-DPMN që në esencë nuk janë deklaru kundër, por janë deklaru që ato mjete nuk duhet të shfrytëzojnë për fushat, por duhet të shfrytëzojnë për diçka tjetër. Kjo është çështje që ne kemi vlerësuar se është aspekt i përfitimit politika, të poenave politike ditore, në kuptimin e asaj se gjoja ato kanë më tepër mirë kuptim për aspektet e nevojave tjera, ku drejt asaj që ka duhet të jenë në fushat, për faktin se dihet që edhe vetë brenda VMRO-DPMN-s ka mendime të ndryshme. A prisni ndonjë qendrim ndryshe nga VMRO-DPMN-ja, sepse shtashu nuk e di edhe komiteti ekzekutiv ka takime të tjera të merret vendimin. Jam real, nuk e di vendimin e fundit nga ende akoma kemi zyrtarisht ndonjë. Prandaj them, unë nuk e di vendimin e fundit nga takimi i sotëm që ka pas Këshilli Ekzekutiv i VMRO-DPMN-s që është mbajtë sot ose që është aktualisht ndoshta në takim, por mbi gjitha, unë vlesoj që qytetarët janë ata që në instancë fundit pa marrë parasysh përcaktimet politike të subjekteve politike që për zgjedhje politike. Prandaj u pyeta në fushat a do të ketë fair play në kuptimin e presioneve ndaj qytetarëve, kush mban llogari dhe përgjegjësi për gjithë këto nëse ndodh. Çfarë roli është këtu në këtë kuptim trupi koordinativ? Për çfarë trupi koordinativ? Unë mendoj që momenti i deklarimit të qytetarëve në ditën e përcaktimit të tyre pro ose kundër pyetjes që është e parashtruar në vendimin për referendum, nuk do të ketë kurfar mundësi e presioni nga asnjë për shkak se bartës është parlamenti, bartës në deputetët, të cilët përfaqësojnë qytetarët. Dhe deputeti, si mas filozofisë të asaj që ka është bartë si një sovereniteti që ai qytetari i njëjtë, i e ka dhënë deputeti dhe anës sjelltës, deputeti po e konsulton atë dhënësin e sovrenitetit, nuk mund të ketë edhe mund të logaritet në dhunë, kushzim, për kufizim të së drejtës. Pra të arsye dhe parlamenti është deklaru dhe deputetit jënë deklaru që i ftojnë qytetarët, që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre. Sa është i njohur ligji për referendum, zoti Xhaferi, sepse është sfidë re, edhe për vetë legjislativin dhe për vetë deputetet, është era e parë që mos ju referoni deri në fund përcaktimeve ligjore të ligjit për referendum. Po kujt duhet t'i referoni? Dëgjoni tash. Sepse ligji për referendum është miratuar në vitin 2005, i fundit. Flasim për ligjin e fundit për referendum, 2005. Ndoshta kur është miratuar ligji për referendumin 2005, i është referu për vojave të referendumit 2004 për ndarjen territoriale ose për organizimin territorial të Maqedonisë. Dhe janë vënë norma apo sancione ligjore në kuptimin e asaj që ka është regullimi i krejtë kësaj fushë. Mbi gjitha, duhet me ju referu të drejtës e qytetarit që në organizimin e përcaktimit në nivel shtetëror, parsore është vendimi i qytetarit. Dhe në këtë drejtim, roli i çdo një deputeti, si i zgjedhur, po të njëjtëve
qytetarë, duhet të përcaktohet, të merë përgjegjësi për të vendosë për të ardhmen e vetë, apo dhe e lenë që deputeti dhe institucionet të cilët i përbën deputeti apo deputetet, të vendosin emër të tyre. U me dhe që është shansi i fundi që të qytetarët. Atëre, në këtë kontekst, çfarë mund të sankcionoj ligji për referendum? Çfarë shkelje? Nuk ka shkelje. Në këtë drejtim, në këtë fushat? Nuk mund të ketë shkelje. Dhe gjonisht tash. Ligji për referendumin parashef, që si mas reguloreve dhe gjitha aspekteve të përcaktimeve, komisionet zgjedhore në vend votim, në komun, në nivel shtetëror, të përbëhen nga në punës shtetëror, të cilët përzgjidhen si mas rastit me sistemin që i zgjedh komisioni shtetëror zgjedhor. Dhe ato nuk mund të jenë të ndikuar në kuptimin se kush mund të jetë përfaqësues i kujt, cili subjekt politik që mund të thuhet se është në ndikim. Pati një reagim nga komisioni shtetëror i zgjedhjeve para ca ditësh, lidhur me presionet e krerëve të komunave për administratën komunale. Ja, mos i përzili ato punë. Mos i përzili ato punë sepse puna e komisionit. Ata ju pyes jo, për të sqaruar në të drejtë. E për të sqaruar tash. Kushdo që do të bën kampanjë negative, do t'i përzin të punë në kontekstin si që thunë. Administrata komunale, kundrejt të kompetencave të këshillit komunal, të këshillit shtetëror zgjedhor, nuk ka asnjë farë kompetencë. Për faktin që nga momenti i shpalljes së referendumit, kompetencat janë të institucioneve shtetërore, gjithsisht, Ministria për Administratë dhe Shoqëri Informatike, në kontekst të evidencave që i ka për në punës i shtetëror në nivel shtetëror, listën e atyre në punësve, tia adreson Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Komisioni Shtetëror Zgjedhor është i pamvarur nga çdo një ndikim, qoftë qendror, qoftë lokal, për vendimmarrje për cilin komision komunal, apo për cilin komision të vend votimit, do të vendosë kush do të jetë antari komisionit të vend votimit për realizim të referendumit në këtë moment, në këtë rast. Dhe për këtë arsye, nuk mban argumenti që dhe kush në pushtetin lokal, si bartës si pushtetin lokal, qoftë ai i pozitës apo i pozitës të ketë ndikim në vendimarje të antarve të komisionit në vend votimet për zgjedhje. Atëre, zoti Xhaferi, nëse eventualisht hipotetikisht po e zam që ndodh një gjë e tillë, atëre, kush mbart përgjegjësi për këtë? Nuk ka kush mbart përgjegjësi. Komisioni shtetëror zgjedhor. A ka ndonjë rol këtu trupi koordinativ i guvernit? Trupi koordinativ ka rol të organizimit të mbarvajtjes në kuptimin e kyçjes së gjithë subjekteve dhe gjithë aspekteve për pjesëmarrjen në procesin e referendumit. Në kontekstin e mbarvajtjes janë dhënë të gjitha kompetencat Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Dhe jo rastisht është përcaktuar që të ketë elemente mbikëqyrëse. Elemente mbikëqyrëse janë shoqëria civile, elemente mbikëqyrëse është OSBE ODIKRI, si institucion ndërkombëtar të cilin institucionet shtetërore të Maqedonisë e kanë ftu oficialisht që të jetë për ta monitoruar, procesin, dhe në këtë drejtim nuk ka mundësi të kyçi së drejt për drejt të themi të deputetve ose të parlamentit për të ndiku në procesin e vendimarrjes së qytetarëve. Ne, si parlament, ofrojmë dhe mundësim të gjitha parakushtet e barabarta për gjithë pjesëmarrësit që janë në proces. Në këtë drejtim, zoti Xhaferi, a keni menduar si trup koordinativ që deputetët që janë pro 71 që thatë, të bënë një fushat për bashkët, pak të një ditë të mblidhen të gjithë dhe të bëjnë fushat. Pa, keni parasysh që... Si të bim, keni ndër, e keni planifikuar një gjithë tjilë kështu? U mendoj që e keni të njohur, se në basë vendimit të trupit koordinus, për mbarvajtje dhe për përcaktim të regullave të mbarvajtjes së procesit, deputetet që janë në parlament në blokun pro, kanë bë ftesë dhe kanë bë koalicion të përbashkët
pro referendumin. Qartë, po edhe në teren, qoftë edhe një subim i përbashkët të gjithë deputetët që janë 71 pro. Po gjithsesi. Përfshi këtu LSDM-n, Aliancën, të gjithë. Prandaj them, është çështje që vendimi është se është bë koalicioni i përbashkët për përcaktimin pro. Metodologjia se si do të zbatohet vendimi i koalicionit që është shpallë paraprakisht. Në teren, është çështje e vlerësimeve brenda deputetëve. Dhe është çështje e vlerësimeve ku do duhet të jenë, të themi kushtimisht, të gjithë deputetët të gjithë bllokut prezent, ose ku do të jenë në grupe varësisht prej rrethanave në teren ku paraqiten deputetët paraqitetarëve. Themi kushtimisht tash, në një vend banim, ku është i pastër shqiptar, ose në një vend banim, ku është i pastër Maqedonës. Nëse është vlerësim i koalicionit për se nuk ka nevojë që të jenë të përfshirë gjithë deputetët ose gjithë aspektet e përfaqësimit në aspektin themi etnik apo nacional, ajo është çështje që vendimmarrja se si do të veprojnë në teren praktikisht. Por në çështjet që kanë bënë me tubimet, me paraqitjet globale të përgjithshme në kontekstin gjithë përfshirës, s'do mend që unë besoj që ai koalicion që është miratu, që është përcaktu në tubime të caktume, të jenë edhe bashkarisht, pa marë parasish, a jenë bashkarisht. Do të shojmë, fushata është deri më. Po, do të shojmë, do të shojmë. Jeshtja zjedhore zjatë dy ditë para është ndryshë nga lidi për zjedhje, po? Nuk është ndryshë nga lidi për zjedhje. Do me thonë është... Kuptimi është kinë. Dita e fundit e fushatës si bjetë i prepë. Kjo është dalimi, kjo është dalimi nga procesi zjedhore dhe referendumi. Që, me ligjin për referendum, nuk përcaktohet në aspekt të prerë, kur fillon fushata, për është përcaktu kur mbaron. Dhe aqë thuhet, në ligjë për referendum thuhet, që për referendum fushata mbaron 28 orë para ditës së votimit, që korespondon me të njëjtin përcaktim edhe për procesin zgjedhor. Sepse edhe në zgjedhje, 28 orë, të me thënë, mbillet fushata para zgjedhore. Kjo është e vetmja pikë e përbashkët kundrejt përcaktimeve të kodit zgjedhor dhe ligjit për referendum, për faktin që ligji për referendum është miratuar më 2005 dhe i ka përcaktuar rregullat mbi bazë të praktikave të referendumit paraprak që ishte në 2004, që kishte të bënë me organizimin territorial të Republikës Maqedonisë dhe specifikat që ishin të parregulluara atëherë dhe kundrejt të ligjit të atëhershëm për zgjedhjet e deputetëve, u pat përcaktu që fushata fillon me aktin e miratimit vendimit për zgjedhje ose për referendum dhe mbaron 28 orë para votimit. Mirë po, 2005 dhe 2006, para se të mbahen zgjedhjet parlamentare të 2006, ligji për kodin zgjedhor ka pësuar ndryshime dhe është sankcionu që fushata para zgjedhore dhe zgjasë 20 dit nga përkundër asaj që zgjedhjet do të shpallen minimum 60 dit para ditës mbajtjes. Dhe këto janë ato kundërshtime të themi ligjore për zgjedhje dhe për referendum. Dalime që janë. Dalime të themi, por në kontekst të procesit nuk ka problem për mbarvajtje. Për nevojën që parlamentit të bënë gjitha pregaditjet për mbarvajtjen e procesit, parlamenti ka marrë parasysh që ka nevojë, sikur që ka nevojë Komisioni Shtetëror Zgjedhor për periudhën paraprakandidatore dhe për afatet që ka të bënë me listën zgjedhore, me listat për të shkuar fushat, për materialet për referendumin që duhet të përgatisë dhe për gjithë aspektet përgatitore, edhe ne si parlament kemi marrë një periudhë paraprakandidatore konform obligimeve. Pse? Kemi llogarit. Nëse Komisioni Shtetëror Zgjedhor e vënë në shqyrtim publik listën zgjedhore për kaç kohë, për aq kohë ne nuk mund të merremi me fushat për referendumin, por do merremi me punë përgatitore që ka të bën parlament. Dhe për atë arsye, në aspekt analogjik, kemi para pa që parafërsisht, oficialisht,
fushata për referendumin dhe të fillon me 10 shtator, edhe pse nuk ka pas penges që pjesmarësit qërë të interesum, si qënë partijë politike, si qënë shoqatët jo qeveritare, organizatët nërkomtare dhe gjithë aspektet ose gjithë pjestarët qërë që du të marim pjesë në procesin e referendumit, të mund të meren me aktivitete propagandistike që nga shpalja e referendumit. Dhe kjo është dalimi për cilën them, gjithë të pjestarët qërë kanë bojë edhe fushat propagandistike deri ditën e premte, të themi, ose deri dje, si 10 shtatori, por për aspekte organizative, si bartës i procesit, parlamenti zyrtarisht nuk ka mund të veproj për shkak se, për aspekte që i ka në kompetencë, parlamenti është dashur të përmbyll gjithë ato kompetenca për pjesëmarrje në fushat me kontrata që do duhet të bënd me mediumet për të mund të përfaqësohet për mbulim mediatik. Dhe për atë arsye ne edhe paraprakisht e keni parasysh kur kum paralajmëru se fushata zyrtare propagandistike do të fillon prafërsisht në mënyrë analogjike me zgjedhjet në 10 shtator që të përmbushet 20 ditë që deri me 28 shtator që të bëhet 20 ditë të fushatës dhe të mbyllet fushata dhe të ketë heshtje propagandistike 48 orë para... Zotë Gjeferi, besoni se do të kemi një proces, një referendum të sukseshëm dhe çfarë nënkupton për ju referendumi sukseshëm? Nëse arrihet cenzusi, qoftë edhe me më tepër kundër se pro, po të arrihet cenzusi, shkalla e cenzusit, apo referendumi suksesshëm kur do të jenë më tepër qytetar pro, dhe më pak kundër, pa u arritur cenzusi? Në parim. Pavarësisht që karakteri referendumit fillimisht është konsultativ. Konsultativ është karakteri, dhe jo ka repercusione juridike, për cilat unë nuk du të flasë. Është çështje e konsumuar. Nuk du të flasë, është çështje e përcaktimeve juridike. Në kontekstin e besimit, unë jam person dhe institucion. Si institucion e kam fjallë një kryes. Person edhe institucion, i cili, parimisht, kam besim të plot në bindje dhe përcaktimin e qytetarëve të Republikës Maqedonisë. Në kontekstin e asaj që për dekada nga pavarësimi deri më sot, qytetarët janë të përcaktuar për antarësim të këtij vendi në NATO dhe në Unionin Evropian. Dhe nëse ajo shumë i dërmues në shkallën jo më pak se 70% në kontinuitet, pa marë parasysh që aktualisht anketët e fundit flasin për shkallën 83% mbështetje për Union Evropian, 77% për mbështetje në NATO. Por në kontinuitet, nëse marim mesatar, asnjëherë ajo mbështetje dhe ai përcaktim individual i çdo një qytetarit maqedonis nuk ka qenë në shkallën 70%. Çdo mend që unë ndaj atë besim, që qytetarët e kanë ndaj atë besim me ne si bartës institucioneve, se ne duhet jemi pjesë e Unionit Evropian, ne duhet jemi pjesë e NATO-s, jo vetëm për formalisht se duhet jemi NATO, por për aspekt... Po, ka një pjesë të qytetarëve të komunitetit thelbësor, Macedonas që... Për aspekt thelbësor... Kanë dyshime tek marrëveshjet me Greqinë. Që qytetarët janë përcaktuar në shumicë. Ne duhet t'i animojmë gjitha dhe qytetarë që kanë dilemë, ndryshë, asandej, t'u sqarojmë. Pse është e arsyeshme? Jo që ne duhet t'u sqarojmë. Jo që ne u themi për shkak se ne jemi pushtetit dhe duhet mbajmë pushtetin. Ne u themi që duhet sqarojmë, të kuptojmë gjithë ne, individualisht, se është momenti historik, është mundësia historike, që ky vend, kjo pjesë e tokës në Ballkan, jetë pjesë e Evropës perëndimore, për të mund të llogarisë në zhvillim, në mirëqenje, në prosperitet, në ardhmëri. Kundrejt asaj praktike që e kemi pësu
për 50 vite, 60 vite në ish sistemi. Kjo marveshje, zoti Gjaferi, që do të kalon për mes referendumit me pyetje në përcaktuar, si të them, halka kryesore për te i kalimin e gjithë kësaj krize dhe për të filluar një normalitet jetësor? Unë nuk them që ka krizë. Nuk them që ka dilemë për përcaktim. Dhe një pjesë e konsiderushme qytetarëve me në ndryshë, që është e drejt ekskluzive, që s'kudzon as kusht të konteston, për me në ndryshë. Dhe me ata qytetarë që me në ndryshë, ne, qofshin të zgjedhur të tyre, apo jemi oponent të tyre në kuptimin politik, brenda vendit, duhet sqarohemi, se nevoja për të qenë pjesë e NATO-s dhe nevoja për të qenë pjesë e Unionit Evropian nuk është çështje e interesit të ngushtë politik, partijak, subjekteve politike të cilët drejtohen para qytetarëve. Është çështje e përcaktimit të qytetarëve që nga mvetësimi i këtij vendi nga ish Jugosllavia, me gjitha rezolutat që i ka prur parlamenti në atë kohë, përmes përfaqësuesve të qytetarëve dhe në emër të qytetarëve, ato përfaqësues, sikur që jemi sot ne përfaqësues, kanë vendosë dhe kanë proklamu se ky vend e ka vendin në Evropë, ky vend duhet tjetë pjesë antare NATO-s. Dhe mbi ato përcaktime, që atëherë, derim sot, për tre dekada, gati tre dekada, qytetarët mbështesin atë përcaktim të përzgjedhurve të tyre. Jo si interesin ngushtë partijak, a dhe jemi, as dhe jemi, sot apo nesër në zgjedhje tjera, por si përgjithësi politike, si përgjithësi kolektive, në emër të atyre që në kanë bartë sovranitetin, të vendosim në kuptimin asaj që ka është ardhmëria, jo e kaluam e këti vendi. Dhe ne kuptojmë, si përfaqësues të qytetarëve tonë, që ardhmëria e këti vendi është atje ku i kemi rinin, atje ku i kemi farefisin, atje ku i kemi gjithë shka. Ajo është Evropa. Ajo është NATO në kuptimin e sigurisë. Çfarë prisni nga diaspora, zoti Gjaferi? Diaspora është element i kyç. A prisni të përmbush atë pritshmërinë tuaj në këtë referendum? Unë nuk dua të referohem aspekteve legislative apo ligjore në kuptimin e asaj që ka është përcaktimi i diasporës në kuptimin e së drejtës. Sepse, nëse i referohem e ligjeve, ligjet në nënkuptojnë që diaspora duhet të deklarohet dhe të proklamohet, a do të merë pjesë në një proces votues, konkret edhe ky për referendumin, dhe për atë arsye, konform përcaktimeve ligjore, do duhet tjetë i paraqitur në përfaqësi diplomatike dhe konsulare të vendit. Dhe ajo rezulton që në masën diku rreth 3.000 njerëz janë paraqitur për të votuar në diasporë, që nuk korrespondon me numrin që është diaspora atje, dhe me mendimet që ka diaspora. Me diasporën, mendoj që ne duhet të jemi të sqarume dhe unë besoj që diaspora e kupton të gjithë kontekstin e kësaj çështjeje, se vendimarja duhet jetë këtu, në kuti të votimit, për ardhmërin e qytetarve individualisht, e pjestarve të qytetarve të cilët deklarohen në referendum, ku bëjmë pjesë edhe ajo diasporë që ne e kemi jashtë, se janë pjestarë të familjeve të cilët votojnë këtu, dhe në atë kontekst janë mbështetës të përcaktimeve strategjike politike të subjekteve politike, sepse subjektet politike kanë përcaktime programore për politikë bërje vendore, për aspektet e luftës politike dhe jetë apo nuk dhe jetë pushtet apo opozit, por në kontekstin strategjik, të gjithë subjektet politike, për mes rezolutave që i kanë miratu në parlament, jenë përcaktu që këj vend dhe qytetarët e këti vendi duhet jenë pjesë e NATO-s dhe Unionit Evropian. A pjesë e NATO-s dhe Unionit Evropian janë edhe ato qytetarët Republikës Maqedonisë që sot llogaritë për diasporë, që të votojnë në diasporë në përfaqësi diplomatike konsulare, ose që të organizojnë të vinë të votojnë në vendvotimet e veta, në vendbanimet ku i kanë. Më thëmë, kjo është mundësia që legislativi e mundëson, që të shprejnë... Dhe aprisni një jehon pak më të diasporës... Unë apeloj që çdo një që ka mundësin të jetë në mundësit vendimarjes individuale,
të shfrytëzoj të drejtën, të tjetë në vend votim, të votoj dhe të përcaktohet që të shprej qëndrimin e vetë personal dhe përmes atij qëndrimi të merë dhe përqetësit individuale për rezultatin e fundit në referendum. Sepse, këto janë parametrat e parapërcaktuar demokratik, si funksionojnë shoqëritë demokratike. Nëse çështje të cilat janë të bartura në sovranitet të përfaqësuesve dhe përfaqësuesët kanë vendosur për një çështje ashtu si e perceptojnë në koptimin politik, e kanë vënë në verifikim, si që kemi vënë ne në verifikim, marrëveshjen e arritur me Greqinë dhe e ratifikuar në parlament nga përfaqësuesit e qytetarëve tonë, përfshi edhe diasporën, si politikë bërje, si subjekte politike, si institucione shtetërore, që jemi bartës të ati sovraniteti që ne kanë dhënë për drejt qytetarët në votimin e 2016, ne po ju drejtojmë e atyre me kërkesën, u lutemi, shfrytëzojmë të drejtën, të na verifikoni qëndrimin, a jemi ne okej, apo s'jemi okej, a jemi në të drejtë, apo s'jemi në drejtë me vendimin që kemi bë. Pse? Se ato duhet vendosin për armëri. Dhe unë besoj çdo një individ në Republikën e Maqedonisë, kur e sheh të kalumen dhe kur e paramendon të ardhmen, në veçanti, ato që janë në diasporë, që kanë edhe përvojën praktike nga ajo që ka është praktikimi i demokracive perëndimore, kanë një argument plus pse duhet të jenë për mbështetje që referendumi të jetë i suksesshëm. Dhe ky vend, ku një pjesë e familjeve të atyre personave që janë në diasporë, të bëhen pjesë përbërëse e asaj shoqërie demokratike perëndimore, ku janë vlera demokratike, ashtu si i përjetojnë qytetarët tanë që janë në diasporë. Dhe për këtë arsye, thëmë, është momenti kur individet, individualisht qytetarët, në duhet të përcaktohen për marje përgjegjësie, për skajt të drejtës, sepse ato kanë të drejtë të vendosin, por edhe kundër. Por, kur dhe balafaqohen me kutin e votimit për ose kundër, vendosin para dilemës, individualisht, do një qytetar, se a do tjetë në Evropë, a do të mbetet në haos, a do tjetë NATO, apo do tjetë i pa përcaktuar. Në të këto janë çështje për cilat ne kemi dhënë mundësi. Nuk përfundon gjithçka me këtë referendum. Sepse juve ju pret një fazë akoma më e vështirë, janë ndryshimet në kushtetutë. Tani nëse qytetari është i bindur, është pro-europian, le të themi pro-marrëveshjes, sa nëse ky referendum është i suksesshëm, qoftë edhe konsultativ i këtij karakteri, do të mund ta zhbind vëmëro DPMNE nga qëndrimi deri më tani që e kanë. Sepse në parlament, përveç logjikës, duhet edhe numrat, apo? Dhe ju numrat nuk i keni. Gjithsesi, se çështja e përcaktimit qytetarëve, për cilën unë jam i bindur, në besimin që kam në qytetarë, që kam besim, për dhe sa të qytetarë, ma kam besu këtë detyrë, nuk mund të në them që unë nuk u besoj atë në qytetarë. Qytetarët dakord, po tani kemi një subjekt politik, është një grup parlamentar i quajtur VMRO DPMNE. Eshtash kur da flisni për subjektet politike janë të ndërruar të respektojnë vullnetin e shprehjes. Vullnet për cilin tash. Unë kam besimin e plot. Prandaj ju pyeta se si mund të llogaritet referendumi i suksesshëm. Unë kam besimin e plot që referendumi do jetë i suksesshëm, sepse qytetarët për gati 3 dekada kanë kuptuar çka është interes imediat, individual, personal, çdo një qytetarit Maqedonisë, kundrejt institucioneve euroatlantike. Pa marë parasysh proklamimet politike që janë bërë. Normal, shumica aktuale, si çdo subjekt politik që në programet zgjedhore ka proklamuar përcaktimet për aderim në Union Evropian dhe në NATO, ka korespondu me shumicën, o gjithësisht ka korespondu me vullnetin qytetarëve, edhe mbi këtu buron e drejta që subjektet politike ti nështrojnë vullnetin të atin qytetarëve.
Dhe, sa do që tjetë propaganda politike, ngusht, partijake, për diçka kundër, bendoj që nuk dhe të barë edhe nuk pinë ujë për faktin që kur konkretisht i referoj shtash për aspektet konkrete, aktuale, brenda radhëve të vëmërë dhe pëmënes, ju keni dhe mendime ndryshe brenda vetë vëmërë dhe pëmënes, themelusit e saj, janë deklaru që qytetarët e Maqedonisë duhet dalin në referendum dhe t'jenë pro referendumit, apo? Po për ndryshime kushtetuese, a mund të sigurohet edhe të njëshin? Jo, duhet me kapë thelbin, shtash. Që dhe me thamë, themelusit e vetë vëmërë dhe pëmënes deklarojnë që qytetarët duhet me mbështetë referendumit. Vetë vëmërë dhe pëmënes, ose udhëtësia, nuk duhet themë vëmërë dhe pëmënes si tërsi, për vetë udhëtësia, aktualisht ende nuk ka përcaktim decid, konkret, se në cilën kahje dhe në cilën drejtim për hecën. Thash, edhe e përsëris, nuk e di vendimin e fundit të këshillit ekzekutiv që kam pas sot. Pak të nderin të momentin nuk kam një. Dhe këtë nderin të momentin, se nuk kemi pas mundësi dhe të përcjelin, të shkak të ecuris dhe vetë emisionit, nuk i di vendimet përfundimtare. Por brenda qytetarëve dhe brenda vetë suftruës, unë jam i bindur që ka njerës individualisht, që kanë antarë të familjeve brenda Evropës, në Evropë, që jetojnë, punojnë në Evropë, edhe pse i kanë përfaqësuesit brenda VMRO dhe PMNE-s. Dhe të nuk ndajnë mendim të njëtë me përcaktimet politike për aspektet se qka dhe jetë përfitimi ngusht partijak politik i një subjekti politik. Në konkret, temi, qëtash VMRO, për mbasi e akceptu si subjekt. Dhe këtu janë elemente për cilat e duhet punojmë në kontekstin inkluziv. Dhe kjo është arsyeja pse unë gjithë një them. Ftesa, oferta, kërkesa, është edhe kundrejt deputetve të VMRO dhe PMNE-s, edhe kundrejt simpatizantve, votuesve të VMRO dhe PMNE-s, të reflektojnë në momentin historik për vendimarjen, për aspektin e statusit vetë personal të zhënjini votuës i vëmërë dhe pëmënejës, të percepton dhe të akcepton sa jo është interes vetanak, individual i zhënjini që dhe thëtë pro NATO-s, pro Unionit Evropian, se siguron mundësi që këj vend mos jetë më firom, mos jetë firom, se si firom nuk e dim ku të mbaruhe, nëse nuk ka sukses referendum. Atë punë nuk mund të aprashojmë, se nuk kemi të koncentrumë në atë, se ku dë shkonë nëse nuk bëhet. Sepse, gjithë jemi të koncentrumë në aspektin optimist, që të punojmë të jemi pjesë asaj që dhe jemi, që dhe jemi. Pra ta si e them, edhe ato njërës individualisht mendojnë, si gjdo një prenesh që kemi familje, si gjdo një prenesh që kemi interesë, edhe për mirëqenje ekonomike, edhe për mirëqenje sigurie, edhe për mirëqenje e përgjithshme, dhe me thamë politike globale. Dhe me thamë, nuk mund t'i përjashtem, nuk mund t'i identifikojmë qytetarin mbështetës VMRO me vendimet politike, themi, ngushtë VMRO-s. Por, apeli dhe puna ime si kryetar parlamenti është që edhe atë pjesë, të bëj pjesë për përpënse të inkluzive, kyqëse, pjesëmarëse, në procesin për vendimarjen përfundimtare për statusin e shtetit dhe statusin e qytetarëve në Evropë. Padyshim se pas referendumit janë ato, si qëtash, ndryshimet kushtetuese të cilët janë shumë të rëndësishme dhe obligative, që pala greke më pas të filloj të zbatoj proceset në Greci. Pa kaluar ndryshimet kushtetuese... Gjithsesi, pjesë përbërse e marveshjes është faza e dytë që mbas ratifikimi, si faza e parë, faza e dytë është mbajtje referendumit për faktin që edhe pse nuk ka qenë në aspektin e kontratës e marveshjes me Greqinë, referendumi nuk është çështje obligative. Po, qartë është kjo pjesë. Mirë po, referendumi buron si përcaktim politik i subjekteve politike shumic në Maqedoni. Dhe ati përcaktimi shumic janë bashkan gjithë subjekte politike e ka thonë, okej,
Do mi me mbajt referendum? Ok, me mbajt referendum. Por, të mbajmë llogari për atë që është interesi personit qytetarëve, jo i partive politike. Të për atë arsye, edhe subjektet politike shqiptare janë kyç në këtë proces të mbështetjes referendumit. Nëse u referoheni përcaktimeve të subjekteve politike shqiptare para praktikisht, asnjëra prej partive politike shqiptare nuk ka qenë për referendum. Në kuptimin e përcaktimit politik të për llogaritjeve ngusht partijake, politike, përfitimeve, që ka mund të bjerë. Mirë po, mirë po, në fund të fundit, në fund të fundit, kur kam pa dhe kur vlerësojnë që nevoj e dilemave në blokun Maqedonisë është që të mbajt apo mos mbajt referendum, blokën shqiptarë ka thënë, okeve, s'kemi problem në për me qenë pjesë asaj. Qartë, po, mirë po, në mirë po, pjesën e në instancë të fundit, ju duhet ta keni përgjegjësi kryesore kam... se do t'i kontriboni vetes apo jo. Që do me thonë, në kontekstin politik, përgjegjësia politike nuk është në blokun shqiptar. Për rezultat, përgjegjësia ekskluzive është në dy bloqet. A kanë sens të mendojnë kolektivisht apo s'kanë? Që vlerësojmë që ka potencial që të menaxhohet, që gjithë bloku Maqedonisë të vlerëson dhe të mendon kolektivisht për intereset, themi, nga ato individuale, nga ato institucionale kolektive. Dhe aty e shohim suksesin e referendumit. Çështja e procedurave për ndryshime kushtetuese është faza, themi, e tretë që duhet të zbatohet kundrejt marrëveshjes që është bë, sepse edhe marrëveshja nuk kupton, por edhe vendimi për ndryshime që bëhet rezulton me nevojën për ndryshime kushtetuese. Dhe Republika e Maqedonisë ka obligim imediat kundrejt asaj marrëveshje që të futet në ato ndryshime kushtetuese për cilat është zotu në marrëveshje. Dhe unë jam i bindur që edhe kjo çështje, me gjitha rreziqet e mundshme, me gjitha rezervat e mundshme që paraqiten, në fund të fundit do të rezulton me epilog pozitiv për faktin që unë kam besim që deputetët si përfaqësues qytetarë kanë ndërgjegjen, vetëdije dhe përgjegjësi për ardhmëri, jo për partitë ku takojnë, për ardhmëri. E aty dhe njerëzve që i përfaqësojnë në parlament, të asaj gjeneratit që dhe pasohë të jetohë në Maqedoni politikisht, që dhe duhet të i bati e proceset politikë. Dhe këtu duhet të bazohet çështja dhe aspekti se ne jemi të bindur që kemi sukses. Dhe mbi këtë bindje, ne e bëjmë thirrjen, more qytetarë, ne ju kuptojmë që i keni gjitha brengat individuale, për perceptimet ngusht politike, për perceptimet ngusht ideologjike, me kundërshtimet e gjithë mundshme që i keni individualisht për aspektet e politikë bërës brenda vendit. Por sot, nuk është çështja e politikë bërjes brenda nesh, këtu. Sot është vendim marja e relacionit individual të çdo një qytetari kundrejt institucioneve evropiane dhe NATO, dhe si pasoj asaj dhe aty perceptimi dhe kësaj ndërgjegjje dhe vetëdije, është edhe fati i asaj se cili dhe tjetë roli dhe vendi i shtetit si institucion kundrejt organizmeve ndërkombëtare. Dhe këtu unë e shoh përparësi që qytetarët kanë sensin, sado që ne mendojmë si politikanë se din apo nuk din, kanë njohuri apo nuk kanë njohuri qytetarët. Qytetarët tanë kanë njohuri praktike, qytetarëve tonë nuk u duhet njohuri teorike, ideologjike. Ato kanë njohuri praktike. Njohuria praktike aty dhe thotë, pjesa dërmuese e familjes time është në Evropë.
Pjesa dërmuese e ekonomisë time familjare është nga Evropa. Pjesa dërmuese e gjithë maqinerisë apo teknologjisë që kam në shtëpi është nga Evropa. Çka kam unë ideologjikisht diku kundër Evropës? Dhe ky është momenti për cilën unë e bëj ftesën. Çdo një qytetari, burra, gra, vëllezër, motra, nesër, më 30 shtator, te kutia e vetimit, vendosni për armërin tuaj personale, familjare, jo për fatin e partive politike, për gabimet që e mundshme, që kanë mund të i bëjmë partive politike për 3 dekada, keni rastin në zgjedhje tjera ku vendosni për partijit, sepse sot nuk vendosni për partijit, nuk vendosni për kryetarën e parlamentit, as zgjidhëm, as zgjidhëm. Vendosni ekskluzivisht për fatin individualisht familjar, në kuptimin individual, dhe biparimit individuale bëhet edhe aspekti shoqëror. Vendosni për fatin e shoqërisë, vendosni për fatin e shtetit, vendosni për fatin e atyre që i keni në Evropë. Dikeni në lidhshmëri apo jo? Sepse atë pjesë që ne kemi në Evropë, nëse pretendojmë që të shkojmë në lindje, e kemi pjesë në darë. Unë pretendoj të bëj një paralele. A duhet ne me përsërit fatin e 2 Gjermanive, që të presim 30 vite të shembet muri i Berlinit, për që të kuptojmë që ne kemi vendin diku në Evropë? Jo. Ne kemi shansin, sot vendosim për Evropë. Murin e Berlinit e kemi pas 3 dekada nga vetësimi nga ish Jugoslavia. 5 dekada murin e Berlinit e kemi pas në ish Jugoslavisë, kemi qenë një koncept tjetër. Qëta është momenti për të vendosë? Qëta është momenti për të vendosë, e vendosë do një njëri që duhet dalë në kutit votimit. Ftesa është për dalë atje. Nuk ka presion për atë punë. Ka vetëm të udhëzim, ka vetëm se sqarim. Unë si kretar parlamenti nuk mund t'i bëj presion kërkuj. Unë jëmë bartë si procesi, si parlament, si kretar parlamenti, jo si individ talat. Si kryetar parlamenti, institucioni parlament të barë të si procesi. Jo rrasisht parlamenti si përfajsusi qytetarëve, ka morë përgjithsinë që të barë të si procesi. Mu për faktin, që edhe me procesin e zgjedhjeve, këti parlamenti, parlamenti të arshëm, dhe gjithë parlamenteve të arshme, qytetarët vendosin për të barë sovranitetin e vetë tek ne si të zgjedhën. Nëse ne kemi ndërgjegjen, vetëdijen, sugjerimin, se momenti janë, që çdo një votuesi joni, kushdo që jetë, të del në vend votimi të thotë pro NATO, ashtu si që është edhe anketa publike, ashtu si që është ulumtimi i përcaktimit publik qytetar, të verifikohet edhe në kutit vetimit. Kjo është thirrja ime, kjo është përcaktimi i parlamentit, kjo është përcaktimi i deputetit. Ne nuk bëjmë presion tjetër. Ne e respektojmë çdo mendim ndryshe. Unë e kumë thaë edhe në fjalimet para prake, ne jemi të vetëdijshëm, ka qytetar, ka subjekte, ka shoqata, që mendojnë ndryshe. E respektojmë atë mendim ndryshe. Por duhet vend kantar, po. Njëna apo qëtër variant? Qartë, unë i kalova të gjitha limitet kohore për këtë debat sonte, unë ju falenderoj shumë për pranin tuaj. Ka dhe shumë çështje të tjera të cilat duhet të diskutohen fazën e ardhshme, siç e përmendët edhe ju, për ndryshimet kushtetuese, por këtë kohë deri në ditën e mbajtjes së referendumit do të flasim rreth dilemave të cilat janë pikrisht në këtë pjesë. Unë edhe njëherë ju falenderoj për kohët e juaj që ndatë të jeni pjesë e këti debati. Ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët, deri në takimin e radhës, natë në mirë dhe miru papshën.